E para e shtetit Vjosa Osmani nga komuna e Klinës deklaroi se qëllimi i vizitës në këtë komunë dhe të tjera është që të kuptoj problematikat e qyteteve të cilat synojnë të zgjidhin përmes projekteve të përkrahura nga partnerët ndërkombëtar. Vazhdimisht kemi shtyrë përpara projekte që kanë të bëjnë me mbrojtjen e ambientit sepse konsiderojmë këtë prioritet jo vetëm për gjeneratat që jetojnë tashmë, tani, por edhe për gjeneratat që të vinë pas nesh. Dhe natyrisht diskutuam edhe për ujvarën e Mirushës, për parkun nacional i cili ka rëndësi të madhe jo vetëm për komunën e Klinës, por për gjithë Kosovën si një prej atraksioneve më të rëndësishme turistike që ka nevojë për edhe më shumë investime. Ndërkaq kryetari i Klinës tha se e kanë njoftuar presidenten për sfidat dhe zhvillimet në këtë komunë. Por të njëjtën kohë edhe nevojat që ka komuna Klinës për projekte më të rëndësishme, sepse edhe ne i kemi sfidat tona në kuptimin e mbështetjes së projekteve më dhore, siç është furnizimi i pijes, ndërtimi i tranzitit lindor të Klinës së Lindë dhe komunën e Klinës me komunat e Skënderajit dhe Istokut. Pas kësaj, presidentja është ndalur të dëgjoj hallet e banorëve të Klinës, derisa më vonë ka vazhduar vizitën e saj në disa biznese.